Gjithë stemë. Lidhur me ato muhabetin që bëm para ca ditësh, gjej çfarë gjeta për ty. Ska që i rëpit. Duhet t'i kisë po më trasë. Shifë me pësë. Soundwave është një superhero bazuar në legjendat nordike. Ai ka lindur pa aftësinë të folurit, por ka mësuar të zotërojë fushinë e tingujt në mënyrë që të mbrojë fshatin e tij nga bishat e egra. Disa legjenda thonë se ai është bekuar nga perëndit, të tjera se ai ka zhvilluar këtë aftësi nga nevoja ekstreme. Thonë se në një natë me stuhi, në shtratin e tij të vdekjes, hero legjendar trashëgoi fushitë e tij të birit duke krijuar kështu një linjë trashëgimie. Vazhdon akoma i ke ato mangthët? Unë e kuptoj që nga jo natë, që kur mami... Ti duhet të ecësh përpara. Unë e kuptoj që mungesa e zërit të në bënd të ndihesh keq dhe të duash të shofësh shpresë. Por... Këto janë thjesht prralla. Edhe... Dëgjo! Kalteo. Oh, Mehmet'si.
Sa do ti këtu? Dua të flas.